Sot do të flasim për një temë e cila është aktuale edhe në zbatim, edhe në porosi dhe këshill. Kemi ndëgjuar disa xhallare kanë përmend, sepse janë pyetur nga xhamati, mohabeti i Facebookut. Halal haram. Normalisht pastaj kjo edhe krijohet në Facebook manit, shëndrohet në smundje, vashmëri e kështu me radhë. Dhe shumë djemë më kanë thonë personalisht një sqarim rreth kësaj çështje. Thu vallë është haram apo është halal? Në origjinë çdo zhvillim teknologjik, për tyre edhe kjo rrjet social, është halal. Co është për gjërave, halal. Mire po, bëhet, vazhdojnë në halal të mejtët, apo shëndrohet në haram, varësisht që se i përdorti. I njëti vendim vlen edhe për radion, edhe për TV-n, edhe për kanalet satelitore, edhe për internetin, edhe për këto rrjetet sociale që janë tash në internet. Domthonë, të gjitha këto mekanizma, edhe për aparatet, pas edhe për kamerat, edhe fotoaparatet, edhe telefonet celular, në të gjitha rregullat të origjinë janë halal. Pastaj varësisht prej përdorimit, nëse përdor për të mirë, vazhdon mbetet halal, ndoshta bëhet edhe sevap, ndoshta bëhet edhe obligim. Nëse e keq përdor, atë bëhet e papëlqyeshme, ndoshta bëhet edhe haram. Do harami edhe halalli në përdorimin e Facebookut nuk kanë lidhje me vetë Facebookun, por kanë lidhje me mënyrën se si e keq si e përdor ti Facebookun. Dhe për këtë shkak, si sqarim shtesi i kësaj, themi domethënë. Ajo që duhet të ketë parasysh një besimtar i cili ka profil apo account të vetit në Facebook. E para, domethënë, ketë problem të keq përdorimit të Facebookut për të devijuar nga qëllimi, informimi për veten e tij dhe punën që bën ai dhe informimi me punën që bëjnë të tjerët. Kjo është domethënë qëllimi kryesor i Facebookut për cilin është tash lëma të muhabetet konspirative se këtë e ka bo CIA-ja për të marrë informata, se ato ashtu edhe i kanë këto informata, nuk ju mungon se ai që don me qenë konspirativ ose që don me qenë sekret, ai nuk bën profil në Facebook. Bile për informatave domethënë që janë publike, njerëzit me titujt të mëdha domethënë në institucionet e shërbimeve nuk kanë të drejtë të kenë profilet e tyre. Sidoqoftë, domethënë nuk kam dëshirë që të flasim me konspiracion domethënë në lidhje me këtë. Edhe nëse ka qenë ajo qëllimi, më rëndësi është se njerëzit sot fitojnë prej kësaj. Na jemi dëshmitar se Facebooku ishte njëri prej shkaqeve pas dëshirës dhe zakrimit të Allahut të këtyre revolucioneve të mëdha që ndodhen në botën arabe, domethënë ka mundësi dikush ta përdor për qëllime që veti përcakton vetes, jo për qëllime që ndoshta themeluesi i Facebookut apo organi që ka themeluar Facebookun e shfrytëzon. Sidoqoftë, domthonë duhet të kemi kujdes na që kemi akaunte dhe profile nga keq përdorimi i Facebookut për të larguar nga qëllimi për të cilin na kemi themeluar. Ajo është marrja e informatave dhe vënia e informatave për atë që dëmi domthonë të informohet publiku. E dyta, problemi i dytë është komunikimi mes gjinive. Normalisht në Facebook kanë qasje edhe djemtë edhe vajzat. Edhe zakonisht çdo kush prafërsisht ka miq në Facebook edhe djemtë edhe vajza. Komunikimi mes djemtëve dhe vajzave në origjinë nuk ka problem nëse ajo bëhet me rregulla, ama nëse keq përdoret për të krijuar simpati e pastaj ajo të shndërrohet në dashuri, ajo të krijohet pastaj në vashmëri të mashkullit me atë femër dhe asë femrës me atë mashkull, duke pas ato raporta oficiale me dikancë që janë të martuar për shumë me gratë e veta apo kanë lidhje domethënë paramartesore me diturinë e dy familjeve dhe dëshirë për të qenë ajo e kurorëzim fetar i shëndosh. E këtë rasti komunikon edhe me vajza tjera thjesht domethënë për të mashtruar ato ose për të mashtruar veten tonë. Ky komunikim i cili del prej normave fetare bëhet pastaj i ndaluar dhe normalisht kush e keq përdor këtë formë bjen në mëkat atë sa e keq përdor Facebookun për këto gjëra. Problemi tjetër që është për t'u theksuar është domethënë vendimi i figurave të femrave lakuriç apo gjysmë lakuriç, fatkesish domethënë do thotë ajo kush e përdor Facebookun e shef se do thotë ato dalin si janë. Normalisht nuk janë gjitha fetare në nivel për të vendosur shamia mbi kokë, disa prej tyre janë pa shamia, ndoshta disa dhe zhvishen edhe më shumë se kjo. Dhe normalisht kjo është haram i madh dhe haram është zhveshja lakurish në fillim, pas edhe publikimi i fotove lakurish bëhet haram më i madh sepse i bën dëshmitar kundër vetes ditën kur dash para Allahut të gjithë ata që i kanë pa ato fotografi në atë formë. E treta bëhet shkak për degenerimin e trive dhe treve, ana jemi dëshmitar se në Facebook kanë qasje edhe fëmijë të miturit. E tani me ato pamje ekstravagante lakuriçe normalisht bëjnë domodin devijim të fëmijëve mos flasim për të rrit. Pastaj prej problemeve që i ka Facebook është vashmëria që krijohet. Andaj na jemi dëshmitar të gjithë se ata që e përdorin Facebookun domodin shumë mëngjes kur zgjohet ai pasi ta fash sabahun për muslimanin, puna e parë është
shikon në kompjuterin e ti qa ka 3 në Facebook. A e që s'falet dhe më thonë, me njëherë e fillon me Facebook para se me fillu me Allahu Akbar, Allah është më i madhi. Ajo ndodhë edhe para dite, edhe në mesdite, edhe pas dite, edhe në mbrëmje, edhe në natën, do të kryet e norma gjdo në vashmëri, jashtë në vashmërisë tonë pre Allahu që është e natyrshme, është endaluar fetarisht. Andaj njeriu duhet të edukon vetën e tij që mos ketë vashmëri totale për gjërave konkrete dhe gjërave materiale, por të ketë vashmëri vetëm për Allahu subhanahu wa taala. Pastaj pas tyre vërejtjeve që duhet të ketë secili që ka profil apo grup apo account vetën, domethënë në Facebook, kalojm tek domethënë shfrytëzimi i Facebookut për të ftuar fenë Allahut. Elhamdulillah, një grumbull i madh i djemve të ri musliman e kanë shfrytzuar shumë bukur Facebookun për të bënë një përhapje të fjalës së Allahut, ajeteve nga Kurani fisnik, haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ligjëratave të hoxhallarëve të ndryshëm, fjalëve të ulemave të ndryshëm dhe elhamdulillah ka pasur një hon. Do ta përmendë si shembull pasi që ajo tani si profet nuk vepron, domthon profilin Allahu është një i cili arriti që të ketë 130.000 domthon miq në rrethin e vet. Dhe kjo ishte padyshim një zhvillim shumë i mirë dhe pozitiv dhe u pase domthon me orvatjet për të bllokuar këtë faqe 3 herë me radhë u tregu se kishte një jeton të madhe dhe kishte ndikim të madh dhe dikujt i pengoi kjo ndikim. Tani kemi domthon normalisht profile me emra të ndryshëm. Të gjithë ato mundohen të shërbejnë fejnë islamë dhe të shërbejnë dhe më thonë të mirën në mesin e popullëtër. Mirë po ata, me këtë pun të madhe që e bëjnë dhe këtë ndikim të madhe që e kanë të këtë rritë, pasi që dhe më thonë të njërit kanë qasje në Facebook dhe tash na nuk mund të ignorojmë atë fakt dhe atë vërtet, ata djemë të ri që janë Facebook vetë dëshërojnë që këtë Facebook të shvizojnë për të mira. Ata du të kenë parasysh që temat që i zjedhin të jenë konform me emrin që e bartin. Por shemë të azom, nëse një emri i profilit në Facebook, për shemë agjerimi, dëshënë të vetë për agjerimin, nuk është e urtë që ajtë cilë tema, për shemë të tënë për mrekullit shkencore në Kur'an, apo cilë dhe më thonë tema për fenomene politike, apo cilë tema që kanë të bëjnë dhe më thonë të azom, për shemë me namazin. Edhe e kundër ta. Nëse kemi domethënë një profil i përgjithshëm, letë miret me temat përgjithshme. Shkojmë ka profilizimi i profileve, domethënë nëse kemi një profil të përgjithshëm, flet për gjitha temat, letë flet. Pastaj natë të tjerë nëse dojmë kontribuojmë, mos përsërisim me zgjedhjen se bëhemi të tepërt atë mërzitshëm për publikun, por shkon secili ta mbush një boshllok, njëri për namazin, tjetri për agjërimin, tjetri për zekatin, tjetri për haxhin, tjetri për shahadetin, tjetri për xhenetin, tjetri për xhehenemin, tjetri për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, tjetri për sahabët, tjetri për ulemat, tjetri për diturinë, tjetri për ka domethënë secili prej neve mundet me mush nga një boshllok të madh, duke e pas secili nga një çështje. E parë, e dyta është që postimet të jenë të matura, mos jetë postim i shpeshtë, mos jetë postim ofanziv. Për shembull, gjatë një dite postosh 10-15 domethënë materiale e pastaj një javë mos ket asgjë. Ose 5 ditë që të vazhdimisht ka vetë materiale, se kjo është ngarkesë domethënë për të se ai çdo kush që ka profil vetin është i antarsuar në shumë grupe. Edhe nga çdo grup kur i vin nga një informant nga njëra, gjatë ditës i vin 300 apo 400 lajme. Normalisht ai mund të shikon të gjitha, edhe ik dobia dhe profiti. Andaj ti të matur, një lajm, dy, një material dy gjatë ditës do të mjafton, duke pas parasysh kohën kur normalisht kjo vlen edhe për ata që kanë profile e s'kan grupe. Mos bëhet antar në shumë grupe sepse informatat i grumbullon dhe ai nuk mund të fitojë për të gjithëve, por le të jetë në ato që mendon se është më e rëndësishme për të. Një profil për fe, një profil për informata të përgjithshme për shembull, edhe që të ketë informata të vazhdueshme që mund t'i përcjellë dhe informata të shumta të cilat ai nuk mund as t'i përcjellë, mos flasim që ti ka përdin apo ti percepton apo ti merr ato. Në këtë formë shndrohet Facebooku në një mjet shumë i mirë dhe shumë i madh për të përhapur fjalën Allahu subhanahu wa taala. Normalisht ka shumë bartës të profileve dhe grupeve në Facebook që janë ushtarë të panjohur që me punën e tyre synojnë veç të fitimin e kënaqësisë së Allahut dhe përhapjen e të mirës dhe të ndershmes dhe morales në mesin e popullit tonë. Elusim Allahun publikisht në këtë rast të shpërblen të gjithë ata që kanë grupe me të cilat orientojnë energjinë rinis tonë ka ajo që është në kënaqësinë e Allahut dhe pastaj në dobinë e popullit tonë. Elusim Allahun të shpërblen me të mirat e tija dynjo dhe në këtë jetë bereqet, diturin, punën, familjen, pasurin e tyre. Elusim Allahun të gjithë besimtarët të jeton ka e mira dhe të mbron nga çdo e keqe dhe nga çdo kurth që kurdiset që e dimë dhe që nuk e dimë. Zoti ju shpëlbojë.